Në një kohë kur gjithçka shihet dhe dëgjohet online, kur thuajse çdo prodhim mediatik bëhet përmes teknologjisë digjitale, e së fundmi edhe përmes inteligjencës artificiale, dikush zgjodhi të risjellë në vëmendje gramofonat. Mbrëmjen e 24 majit, në sallën e madhe të Cowork 21 në Shkup, buqisnin këngët e vjetra shqipe. Nga pllakat e zeza dilte zëri Nexhmie Pagarushës, Qamilit të vogël, Jusuf Gërvallës e të tjerëve. Me një ekspozitë të kuruar plot kujdes, mjeku i ri, pasionant në koleksionimin e diskqeve të gramofonit, Bekim Fera, solli Muzeun e Dëgjimit, që tërhoqi vëmendjen e plot muzikdashësve. Ideja kur kam filluar për herë të parë të ngurmulloj këto pllaka gramofonit, s'kam menduar asnjëherë që do të dal para publikut dhe do të flas për këto pllaka gramofonit. Kam menduar që vetëm në kushte shtëpiake do të trajtoj edhe do të largoj stresin e mjekësisë. Ky rikthim te gramofonat nuk duhet parë si kundërshtim ndaj teknologjisë moderne, por si një formë prekjeje dhe ruajtje të artit, theksuan profesoresha Vjollcë Berisha dhe dirigjentja Agona Çupi. Sepse natyrisht asnjë prej nesh nuk jemi armiq të teknologjisë, por jemi vetëm dashurues të vlerave kulturore, muzikore, letrare, figurative. Ajo është ndoshta krimi i vogël i yni që ne mbledhemi në auditore të këtilla dhe jo për ta vënë në shënjestër hovin e teknologjisë. Për mua besoj se është shumë e rëndësishme që të kuptojmë se pavarësisht se në të gjitha sferat dal nga dal po digitalizojmë dhe po kalojmë në epokën e re, në epokën e mediave, e rrjeteve sociale, kompozitorët shqiptarë nevojitet t'i bëjmë pak më trendi edhe t'i rikthejmë pak më fuqishëm dhe të mos ngjelin vetëm pjesë të muzejeve. Profesori Blerim Grubi e cilësoi këtë si një orë historie që më shumë u vlen të rinjve, të cilëve u kërkoi ta kultivojnë artin e mirëfillt. Besoj që do t'ju bëjnë shumë gjëra të mira, pasi që kjo kultura po bastardohet, edhe ju asnjëherë nuk e dini se cili është drejtimi nëse nuk punojmë në këtë mënyrë që ju të vazhdoni një kulturë të mirëfillt kombëtare shqiptare, siç na ka hije edhe neve. Në këtë mbrëmje u promovua edhe monografia Gjurmë të Qamilit të vogël në muzikë e dy profesorëve nga Kosova, Krenar Doli dhe Bestar Vula. Nata u mbyll me melodi e këngë të vjetra popullore qytetare të sjella nga grupi Rilindja nga Gjakova, i përbër nga të rinj që i kanë vënë vetes përballë sfidën për të kultivuar këngët e vjetra shqipe.